ishin mledh dhe burra të dugoja sabitit që aty, krejt burrat katunit edhe kojshie, po folshin për do punëtor që jën ardhë. Se vëllaj, ty kesh të karo që jë martu me mësitim ke marë muë. Po, ke pas qef edhe ti me marë një qashtu me pegeni se mas një vjet i mu do. Po vishin me kuaj, e po shkojshin me kuaj. Po masop, servishin. Po dhe po, pse me bolav këta? Grote vita i kane për njëve gojnë e modhe shumë. Miru me dalë ka herë se në katon po flitet, qka mos? Qa kanë me honë bo katoni? Si dalë shpej dhe rëth shpis, të li farrane njën. Ah, marë birë, nuk e dini ju shka sherri servit. Ato to ka e male, tonat jenë konat je. Qitë punë, kur, na nuk e kena ditë. Por që kena po, spija qa tje, të li vodhët e mosh me në kur si kena ditë e sot. Hajde, hajde, kur, qa pas ka krisë shtu. Ta është përshkojmë dhejt e Gjemajli e ta bojmë dherë një punë. E sot e morën vesh që atë argat që ishin të punu atë ishin Serbë. E po do ishin me maru një kish aty, mund të katu në ndru e të në kujna punë. Valoj, veç që kjo që e tha, Abdullohi mundet me nonë e mos mu maru kish aty. A njëve bob që ata punëtur që punë ishin në kish, njënën për ty në e këshin vëra. Po kushke a i tre mërë e pirolla i koftë. Bob, për bolle ki, o ne jam.